momentin është ma të shlirë, ndodhe një sfit tjetër, që më kanë thonë dhe kjo është sfruf pe Allahot edhe në kumë pranu, kumë thonë që do qipim pe Allahot në mirë pres, ndodhe një lëj infekcioni edhe unë është rita në spitalin në Turqi, para intenziv, pas që bënë 2 muaj gjysë, doktore tha, kjo është i lirun prej spitalit, do të me bo kontrola në nëcëp, gjithdo ja u ka me bo kontrola, po masin nuk pukat dëshirë, në me të vërtit, janë isi spitali si kur të më doke që për vend shumë i ngushtë edhe më bon një vend shumë i papelqishëm për mu, atin se për kërkoni kërë gjithka mirë, po une janë isi ato rruj shumë atë farë veni, edhe kur para se më liru, pika më terapisë, janë isi në të doshë më ro flakt, edhe ishë ndoma, kur u pranoha, ishë ndoma krejtë të fmi, krejtë ishën pa flakt, edhe po thotë, edhe ti du të me hek flok se zbën më dalu pe tjirëva, den, edhe në thash, po pse thash, në du më moj ty, edhe du të me hek, edhe unë nuk e dish as për kemoterapinë që kanë emroa sen, se isha shumë pavedishëm në do sene. Tani u bënë ndi muj e gjysë, në lirova për spitalit, po kisha kontrola në stop, edhe kisha në stop, adin, tani thirje për njëzë, falësha komunikojshë, adin, edhe më kanë pyjtë që shje, më kanë thonë, kur ki më këthy, edhe ta shqëllim jam ishë vëqë që unë me u këthuj në Kosovë dhe më së mënajt më asë një moment të rëqi. Asë nuk isha qef me dalë, asë me bo një gjirë, asë me shku dikone pëse më theshin është një ekskursion një spitalit, me shku në nuk prana isha absolutisht. Ishë një shqiptar Ramiz Bushi që e përshëndes shumë që më ka ndimu shumë edhe gjdo moment të konë ofermije që kishë qef me morë sa me dalë dhe s'kisht qef me mblon me një ven, edhe pse normal doktori ka thonë nuk isha thonë me morë shumë se për arsye se ka morë kemoterapi dhe ta shte infekcioni shumë i lehtë, po prap nuk ishin qef, ka qenë edhe në nëntër muslive cili për mu konë si një këshilëtore dhe u merë shumë me mu edhe mënyrën psikike kur isha nështë ta momentet se kemoterapia e ka bon edhe ato të vetën, në konë është të dëshirajme që në asë mu bon nërvaz, asë me po kisha temperaturë dhe nuk do isha me pranu në ashtë të mimurë dhe medikamente, se qash kisha shumë. Edhe ishë në gjenë e vike prej Aziz, se ka posë shumë studenta që ka norë me më vizitu, pa e vike prej Aziz edhe më konsultoj kjo mu, një farfurë u më lëtë ke që meri këtu edhe që me bo ma mirë. Edhe njëta vetën shumë a shlirë, janë isa tu e morë një liri shumë a shumë se sot duhet, edhe momentin që e kisha nështëta dyjo fare dhe lingjës, po këtë fulli me mikë, thash, a është gjendje jam që tarë thash që me shkune në Kosovë bile për dhe lingje me gjorë dhe tur që kisha. Nëse vazhdojnë, kështu ka thonë po, po më rujtë edhe atje edhe në okej, okay, po une nuk është që kërë pota një liri edhe në dhe isha fmi edhe e me ndova që kjo sfidë do kryu edhe tash nuk kam e posë mas një komplikim, momentin që kesh, momentin është ta matë të shlirë, ndodhe një sfidë tjetër që më kanë thonë dhe kjo është sfruf pe Allahot edhe në kumë pranu, kumë thonë që do qipim pe Allahot edhe në mirë presë, ndodhe një lëj infekcioni edhe unë është rita në spitalin në Turqi, para intenziv, edhe doktori tha, nuk e di për që shka mund kja gjende ka shpejt mjë bëhë këtina, se kjo asë nërshqima asë diqka, ka thonë po i bojmë analizë edhe e patin që edhe në analizë veç infekcioni veç ka i këtu ushtu, tu ushtu, tu ushtu, nuk ishtë diqka që u largoj kja qa shletë edhe doktorit pastaj i rrë edhe pse ishtë ka qenë jashtë vendi, ka ordhë në spital, ka thonë unë e tash këmë përkujdes për këto, se nuk ishin këta tjerë që ka me bon, se ish një gjendje pak e ronë, edhe pove që në asë një moment, diçka nuk ka përmesu dhe ka thonë du të me ashti një gjendje intenzive. Këmë një gjendje intenzive, më ka ro oksigeni, më ka rojt e zemrës, më ka shpeshtu, edhe këmë një aparatin CPAP, edhe doktori ka thonë, në bazë të analizave tina, gjendje në kohë shumë të ronë. Edhe unë isha e që momen, kësha thonë që mja thirë prindin, nuk e dim a vazhdojnë ose që është vazhdojnë. Nuk kom dëshirë që me thonë diqka, këtë që kësha thonë me thjerë për indirë. Në do në me bobe në kina posë gjithë mu një përshëndetje, në nëmën bjemi që sholë qërshi, adin edhe më thjerë në telefon, thë sholë qërshi, thashë më thjerë doktori më ardhë, thashë jo të shumë një, jem s'ki nevoj më ardhë. Jo thonë në du më ardhë dhe me të vërtit nuk isha që gjendje të mirë, po nuk isha qef më shqetsu familjarë, se momentin që një fëmija është një familjarë që të sunë për shamë mu e këmë shqetsu vetë edhe nëse në kushë nuk këtë bëj me tonë heqë. E lem më nëse e din që këtë bëj diqka me tonë dhe prindi është shqetsu për dhe faktori kërësur që është shqetsu prindi jëmë në.